Studim, njerëzit që gërhasin vdesin më të rinj. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një studim I fundit ka thënë se personat që gërhasin kanë më shumë gjasa që të vdesin rinj. Sipas studimit, gërhitja mund të jetë një shenjë se keni 60% më shumë gjasa për të pasur sulm në zemër, shkruan The Sun, transmeton Klan Kosova, TV. Deri më tani, askush nuk e ka treguar me të vërtet për masat e rrezikut. Është aq I lartë sa për sëmundjet e zemrës, than studiuesit. Sipas tyre, kjo mund të ndodhë për shkak se ndërprerjet e vazhdueshme të frymëmarrjes shkaktojnë rënje të nivelit të oksigjenit dhe cilësi të dobët të gjumit. Por, gërhitja që e keni bërë kur keni qenë në gjumë, mund t'ju shkaktoj probleme edhe pasi të zgjoheni. Pasi jeni zgjuar mund të ndjeni të lodhur, të keni vështirësi në përqendrim, ndryshime të humorit dhe dhimbje të kokës në mëngjes.